Bien sy veçanërisht lulëzimi i madh i drogës në territoret dhe bashkitë, ku kanë marrë pushtetin trafikantët e njohur si në Kruj, Tepelen, Malsi e Madhe. Në shumë territore tashmë janë zgjedhur baronët lokal të përzgjedhurit e të besuarit e Edi Ramës. Nuk ka dyshim se frymëzuesi kryesor i kësaj fushate droge është vetë kryeministri, arsyeja, motivi dhe rezistenca ndaj dekriminalizimit. Megjithse, denoncimet me emra nga ana e partnerëve tashmë janë bërë publike. Ndërkohë, zgjidhet të bëhen kokat turku qirokat e vogla të këtij trafiku për të mbuluar kokat e mëdha të kanabisit dhe personat me kontribut në fushatën e fundit elektorale, të cilët paraprakisht kanë marrë garanci prej shtetit dhe krimit që e drejton ata.